A ka? Mëre jam Po, ku kam mirë ty me ta bo çdo javë, kaj? Qështu po më thojnë edhe këta robt e shpisë. Edhe hjek këta me kilogram. Një muj ditë ti me shku, rregullisht, qështu darsma, bësh shllang, tha ma ne kjene. Veç deshta, e ke pa Mirtonin, dronin prej tavolinës, krejt menojshin. Atë helikopterin e helikopterin, po. E fshifsha më. Krejt zonë. Të isha kush ka ardhë. Ai po, ky po thot Mirtoni, on ke mish. A në realitet, A mendo që me ditë Mirtonin, po me sy se kam, se po se përcjell sa helikopterit, edhe i dilsha kështu përpara. Tu ja po për ha. Shkina qef në kamera kështu. Ta se tutje, ndron ka me qita i fotografinë e vetë, kur të shihni ato, shihni edhe Mirtonin. Në realitet, gjithmonë. Edhe komplet stafin. Krejt. Gjithë stafin. Faleminderit Odeoni, keni qenë tamam Odeon edhe aty. Bravo. Po, sidomos edhe artistët të mëdhaj, Ilirin e Shkurtën e Shyhretën e Vjollcën e Benin e Bajramin e Gramosin e Bajram, Bajram, djallë. E të gjithë që na Adnanin e Teutën e krejt. Po, Adnanin e Teutën e shumë faleminderit. Edhe, tani që kalove këto ditë. A dhe Lorën? Lorën, Lorën për këtë javë, për javë i thonë Lora. Qyre Lorë, tash seriozisht. Në këtë javë kon tezja kjo. Pa ty, pa teze aty. S'po bajke. Ja, shyqyr që e konë, shyqyr që të kena. Po. Bash, të lumtë na. Mëre, mëre kena i mlene që aty dasëm, vjen njeri mu knaq. Kthena në shpi, pushaj atë natë knaq na, lë, qka më ka knaq? Ha? Nesmen, po ti e din, qka si bo vakia dikujt, bo vakia mu. Shile kom harru ato, nona vakive, hajt javën tjetër. S'ka lidhje, ojna e. Met mu si re me këqy dhe të qova në shpi, hëtëra, hëtëra, Rëng e dang. Rëng e dang e këse, këse, këse. Të në konë kur telefoni, kërk më tre madhe. O, thash gëzimi jemi, a pe din ajo që ju konë bodyguard i Titës? Ha, Që ajo, Titës e konë. Ka pas mushki kata, dhe në Dhe me kështu pa jo dhe fëmi që ashu i ka rritë këtë fëmi A po, a? Karate, boks dhe që si farë. Nej, se po thirë, tha. Kom të matrasha se të vokrit e kështu me radhë, Po, krejt. A që jam të ta përzi, sa unë të haj, fol. Jo ti pe përzim, po unë e pediku, po thue. Po se qashtu, një Kur, po thot, a jenë aty, thash, po qysh s'jo më gëzim, më i lumë të uri. Thash edhe mos me konë, thash unë për ty vi e pjelli, thash, venin, veç apo vjen. Në ven, tha, erdha, tha, thash, ti mu, thash, veç qefin ma bën, po tha, e kom një lutje, mos i thirr, tha, tjerat. Oho, thash, pse mëri? Kom me fol, tha, diçka, tha, veç me ty. Në katër sy. Po, thash, hajde, hajde, likov, thash, bani veç vetë, kom qëllu në shpi. Erdha, tha me njëherë, tu qova unë si shpejt e shpejt, të shti mishin me pjek, specat, kajmakin, po goqe, krejt i kryva e shtrova dhe veç me pres. Kur erdh, po the për qasën i me mati së konë. E te ula drejt e në sofër. E tu kesh kur po thë tha, a e konë ta në Strumica? Thash, pse më në Strumica? Ja si jam konë, pse? Po tha specat. Thash, qka specat? Po tha specat Strumica, tha 2 kila, 2 euro tha kila në Prishtinë, tha 8 euro kila, tha plus pa mish e pa oriz. Thash, ja, për i tha. Edhe tu fol që ashtu të keshim, kur ja nisi pak mu bo serios, thash, ha motër, qa ki fol, thash, qelu që të të kesit. Qafë si tigër të trash. Edhe dhe shumë qërke. Thash e dikur, thash edhe policia u patën vonu shumë. E tu qu me fluturu. E tu fluturu të ka qu kryt edhe bishtin në formë të dy zemra. Edhe ngjyrën e pat ndru, pat bërë i bardh, i vizlushëm. Thash ajo keq se tre katune budallu pa të në bosë dishe që... Jo këtu këmes! Po dhe? Tha, ja, tha, një me, tha, e kanë seriosisht. Allah ile thash më sëmla se qiftet të sëdit, si kikirikat, pak mi prek dahen. E. Ja, tha. Që ka ka por. Po dhe? Si ti prek dahen kikirikat, a i ki po? Bukur kjo. Qashtu dhe qiftet. Hajt bre thash kallëzëm për çka janë do këtë herë. Tha po tha, Janë do, ti pi një, tha fmit e mi. Tha po menojnë, tha që qysh te nana dhe te burri, ja, thash, ka dalë që te burri janë, thash, dhe sene. Jo, po tha, jo, po menon që qështu, veç pak, thash. Gruja i ka dy detyra shumë të rëndësishme. Mik, që tash ki mu pajtu me mu garant. Hajde, të shohim. Një, me qetësu burrin kur është me nerva. Dy, me ja bo nervat kur është i qetë. Ja nisë ajo, kesh e kesh, kesh e koj. O, bre, thash se më kupe, mo kallëzën, thash për çka jo ndo. Mihrija, nive qatë parën. Po. Ose nga qatë dytën. Unë jom tregu e mençme në këtë aspekt. Po, po. Pra, kur tha, jo ndo, tha se i ka thonë, ai burri vet. A përleshemi në shtrat. A përleshemi? A përleshemi? Pa po shumë mirë, mori, thash, si po do djali mi provu stilet e reja, sene. Uq. O, qa jeta, jo se ka kuptu. Jo se ka kuptu. Ta përleshemi në shtrat, ajo e ka këqy, ja ka boani, si jonë shku në shtrat, T'ja rros boks ajo burrit knockout në A ka lyp a përleshemi aj? Po dhe, Na im kujdes me kërkesa. Edhe do. Thash i ti motra e me, thash ngëm. Shko thash pajtoj. A ja përleshemi, kjo ka bo përlesh. Po dhe, ka bo përlesh. Thash, shko pajtoj. Thash, çoj, thash te psihiatri, nashta i bjen, thash në veti dytë. Po thash, para se mi bu këtu, thash fol me qikën tane. Edhe thuj, dada hyre ka një dost, që thot, kur kom pytë vetën, ku qëndron sekreti i suksesit n'jetë, E kom gjetë në dhomë teme. Yes. Të jesh i ftohtë, tha frigoriferi. Syno lart, tha tavani. Shiko botën, tha dritarja. Bëhu i fortë, tha dera. Trokit fort që të gjesh synimin, prap tha dera. Reflekto para se të veprosh, tha pasqyrja. Koha është e shtrejtë, Tha ora. Ulu n'dy gjuj dhe lutju Zotit tha dyshemeja. Këto fjalë janë Agron Llakës. Ah! Qafë si tigër të trashë. Edhe dhe shumë qërke. Thash e dikur, thash edhe policia u patën vonu shumë. E tu çu me fluturu, e tu fluturu të ka çu kryt edhe bishtin në formë të dy zemra. Edhe ngjyrën e pat ndru, pat bërë i bardhë, i vizlushëm. Thash ajo keq se tre katune budallu patën bo s'dishin që... Një këtu të ves! Po dhe? Tha jo, jo, tha një me tha e kanë seriozisht. Allah i lë thash më së mlatë se çiftet të sodit, si kikirikat, pak mi prek dahen. Eh. Jo, jo, tha. Që ka ka fort. Po dhe? Si ti prek dahen kikirikat, a i ki po? Bukur kjo. Qashtu dhe çiftet. Hajt bre thash kallzom për çka janë do këtë herë.